Profesori universitar Izet Zeqiri përmes një shkrimi në rrjetet sociale potencon se ideja e ministres për zvogëlimin e numrit të universiteteve mbështetet në argumentin e racionalizimit të sistemit me synimin konsolidimin e punimeve njerëzore dhe financiare, rritjen e cilësisë akademike dhe përmirësimin e performancës kërkimore. Por profesori ka edhe dilemat e tij. Në diskursin publik shtrohet dilema nëse kjo qasje lidhet realisht me numrin e përgjithshëm të universiteteve si problem strukturor apo në mënyrë implicite me numrin e universiteteve që ofrojnë mësim në gjuhën shqipe. Kjo dileme bën të domosdoshëm një debat të mbështetur në indikator objektiv të cilësisë, performancës dhe efikasitetit institucional, në mënyrë që reformat e propozuara të perceptohen si funksionale dhe gjithëpërfshirëse. Profesori Izet Zeqiri ka publikuar edhe një analizë krahasuese rajonale mes Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Kosovës. Sipas tij, krahasimi i numrit të universiteteve të Maqedonisë së Veriut 18, Shqipëri 39 dhe Kosovë 41 evidenton dallime të rëndësishme në strukturën dhe politikat e zhvillimit të arsimit të lartë. Duke analizuar numrin e universiteteve për kokë banori, profesori Izet Zeqiri thotë se Kosova me një popullsi pothuajse të barabartë me Maqedoninë e Veriut, rreth 1.8 milion banor, operon me 41 institucione të arsimit të lartë, që është më shumë se dyfishi i numrit të universiteteve në Maqedoninë e Veriut. Ngjashëm, Shqipëria me një popullsi vetëm 30% më të madhe, ka mbi dyfishin e institucioneve të arsimit të lartë. Sipas profesorit universitar Izet Zeqiri, problemi nuk qëndron te sasia, por te menaxhimi i brendshëm, shpërndarja e burimeve dhe efikasiteti institucional. Nëse analizohet raporti universitet popullsi del në pamje tregues veçanërisht domethënës. Në Kosovë ekziston një universitet për çdo 44.000 banor, ndërsa në Maqedoninë e Veriut një universitet për çdo 100.000 banor. Kjo tregon se qytetari i Maqedonisë së Veriut ka 2 herë më pak zgjedhje dhe qasje institucionale krahasuar me qytetarin e Kosovës. Këto shifra dëshmojnë se sistemi i arsimit të lartë në Maqedoninë e Veriut tashmë i racionalizuar në raport me standardet rajonale, ndaj çdo pretendimi se numri aktual i universiteteve është i lartë, rezulton faktikisht i pabazuar. Në diskursin publik shpesh krijohet përshtypja se Maqedonia e Veriut ka një numër tepër të universiteteve, por siç thot profesor Zeqiri, sipas të dhënave statistikore rajonale tregojnë të kundërtën, pasi vendi ka numrin më të ulët të universiteteve në rajon. Ky fakt e zben ndjeshëm argumentimin për reduktimin sasior dhe ngre dyshime se problematizimi mund të jetë orientuar drejt universiteteve që ofrojnë mësim në gjuhën shqipe, të cilat përbëjnë shtyllat e rëndësishme të barazisë sociale dhe etnike në vend. Edhe pse racionalizimi paraqitet si mjet për rritjen e cilësisë, mbetet rreziku që kjo reformë të perceptohet si një agjendë politike. Sfida kryesore e arsimit të lartë të Maqedoninë e Veriut nuk është numri i institucioneve, i cili është më i ulti në rajon, por mënyra e menaxhimit të tyre dhe niveli i cilësisë akademike, thot profesori universitar Izet Zeqiri. Sipas tij, çdo reformë që synon reduktimin e numrit të universiteteve pa një bazë të fortë meritokratike dhe empirike do të interpretohet si tendencë politike ndaj arsimit në gjuhën shqipe. Rruga e qëndrueshme mbetet rritja e cilësisë brenda institucioneve ekzistuese përmes transparencës, integritetit akademik dhe përdorimit më efikas të burimeve publike.